Video në vazhdim është uploaduar për mjet interneti më të shpejt në botë, Telco Fiber Internet. Ku e një shok? Kosova Gaming TV. Po vazhdojmë që aty dje ku kemi met. As ty be ta divsha ka du të me shku. Ku të ta usha telefonin. Erda. Ju mos harroni me bo like video edhe me na përkron serial se edhe pak fundin kina me aqit edhe atikun 20 epizoda në ashtat. Edhe dhe qaptera 20 epizoda, ka dy në epizod mi thonë qaq. Qëtu kimi mit, s'po dina s'ka me shku, s'ka me bo, po fat mirësisht dje unë nalë videoja vet përshka që nuk ka pos ven në hard disk. E tash që i shprazë hard diskat kemi edhe 10 orë ven për me ingjizu. Edhe tash përshkojnë. Okej. Oshë që ky taveri tha që na du të atje. Sem po vi me post shpejt. Ka dole. Ku u kraqëm të lujta në qartet, bën një like se meta pideshi që tu. Oke, haje mirë, po. Oke. Pse kaloshin për mërbe. Oke. Se po thot që atje nërtë mund gjitë, që ato. Se lojë një nato i lujtë epizod mas epizodet, ashtë dikush se ka këqyrë epizodet e kalune edhe epizodet në djeshit par djeshit. Nuk e mervesh përshka jem të folune. Hajde ta qelim qëto. Hajde. Oh my god. Po e eliminoj dhe. Aj, gjujta unë e kejt njerëzit. Okej. Pshuren të ato. Ka është këj zotnija të më gjujt. Ka o të i ka i zotnija tjetër oj qëturri. Që këj me staj për shtirë zërikshëm. Për qëta tjerë asë manin drejt me u kalëzu. Na i kusha ka metë. Uff, edhe një ku ka qëtu me tank. Oooo, i forti po kërcen. Sko më pluma. Edhe 5 pluma i kom krejta, e dishti ato. Oke. Edhe jom, 0-0, thash më të skëcej. Tash që po vi, iqë më stani në shoci jem. Që tu e poshën e do pluma që. BOOM. E tash. O edhe qaj nalt. Shpejt bërë odo të bërë. Okej. Kaloshe o full po. Ku që po kini qef unë e marrë dhe atje mi ju eliminu krejtve, ha? Që i që mos unë gutni, me hëllbaca shu, kom, delivery për krejt. Tshum. Thash urdzu poshte. Oh my god, kom modri dhe na. Thash ra posht. Ja kaj ta belon. Okej, tash. Qysh kem hyp nalt qëtu. Qëtu. Hajde. Përvo apet. Ishala zvin ma. Hade dhe më ma shpejt. Edhe ti shka ishe pa. Ara. Nice. Hajde. Kushka me vozit. Mu i murdzu me dek mare ik atje. Shumë ljargosht ik. Barli më zbërtit. Një të lujtë futbol që tu më përpara. Fmija dhe ma adhës më knaqen të bërtit. Oh. Shtsh.
Opa, që tu po këse kështut. Fiu, këtë që tu. Nice work. Nice. Që këtë për hypin me njerë. Këtë për dalin me njerë. Sali, sali, hini këtë. Okej. Dum. Më së pëtuj që këtë nga du të më shku. Që edhe pak kena dejtë të veri mall me mërija. Ma zbana i gara, a pet kruga kina me bo. Ja knena, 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 knena. Këtë le shuki, që ku është rruga. Që ku është rruga. Që atje dedi që shpëdo këtë sa forte. Miri kam punu detajet këta Night Dog studio që e kam bo. Që ashtu të ke pëmdo këtë Night Dog. Okej. I eliminova. Nelta. Zhdryp që tu posht, ka dole shuki. Mos u shqeco. Mos u pëtuj që tu t'me lidh nelt. Ska shanca. Mos du t'me lidh ose me shku ka staza jo. Prej që tu pëshkoj. Ajde edhe pak. Dil. Dil. Nalu. Koshnit. Shko edhe pak të posht. Tezën ta unë shah. Okej. Mere, qëto? Ta shë hypi unë në nëltë. Uff! Pse e lash mëre? Hajt. O, dhe porsheta? Ku gjo? Ta më dhe njerë qëto? Hajt. Qështut? Qështut? Ojojo! Mirësht. Aj, ta shas dhe i posht. Hehehe. Hajt, ta shas dhe a ki mund gjitha jo. Hajde. O së përri panik! Rom dika! Kuku! Aja to, ky këto! Shumë fort e kam boha! Posht delt? Delt! Shka me bo more tash? Prit tash o! Ka dole? Ka dole, my friend? Mos u shqeco? Katro. A je mirë? Hajde, 3, 2, 1. Maju një. Maju një. Bo kurs. Kytu bo doa mrapa. A isha lasbina. Ue, gjipi shka. Nale, vo qëtu. Na shta svuj me zgjitha? Ku me dit? Ta shë bashkë du me këshyrë? Po, po mëjshë. Qoj. Qoj e qëtu. Okej. O, jo, të ti. Rëth. Ajde, vazhdojmë këmina. Po thuj që kina me këqyja? Maju një. Mësë mik, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Nice. Me jup nëllët moj, jo. Prit përshkoj kënena. Kuzo qëtu për e lo gjipi, no? Okej, ta këqyrim tash hymjen ka është.
Po na deloja me lujt. Mut me pas nere u dalje tjetër. Që kjo mëso? Ajde, Sam, një mom, 3, 4, tash. Haide, Jeta. Salim, ade. Let's see what we got here. Shka kina këtu? Oj, oj, lej që ty. Lej se këto mujnë me kërsit me bot dom. Haide, ecko. Sam, haide, Sam. 3, 4, tash. Shtuje. Okej. Ik. Tash unë t'kallë dhe që shprishet që ajo. Qo se punon kjo metoda jeme. I bet mos për poter. Mos për poter, rriqa ty. Trus bëthën. Hehe, bedjal. Hec, vazhdo knina. Okej. Ajde, Sam. Moje. Sam, ka dole, ej. Shumë po gutët be. Ne i thënë hadek nena koka. Blëm. Ka po na qo këtë gjalli e. Nalu, o babush. Kur ta zet ashtë nëj kush ku t'ja fut nëj plumë. Mose nëj sen i bjem për më krye. Ajde. Guys, që isha ku më gjithë? Ku gjohë në poksej pi qefit, mësë këtë ti mas me. Pas kanë gjithë dishka. St. Dismas, we meet again. So, what do we got? Ta shka kemi? Four sigils. There's my boy Avery. Thomas too. And that's, It's Adam Baldridge. It's Joseph Farrow and it's Richard Warren. Shka, du pështjel tash me Faraona u kap mirë. Alright, so maybe your pirate pool theory wasn't so ridiculous after all. Ajde. Alright, so Shaki nave bo tash. See, what do you think the trick is here? Gotta push a button, pull something? Okej, okay, akone. Maybe one of the arms or... Nuk s'ka ne sen. Jo. Gjem. Fondling poor St. Dismas, I think you might want to come take a look. Kush ku me bujt me besu, po diçka këti o ty... Trapezoid, obviously the... Opa, paska kësi me shtyp. The crown, that's King's Bay. We got ourselves a map, gentlemen. Qëkja o ma pa tha, jo me shtyp. Genius. Yeah, yeah. Okay, so, if we're here... Qësena na këtu? This tower lines up with Avery Sigil. Okay, so then the other sigils must be the towers from Avery's time. Well, I mean, our treasure's got to be in one of them, right? Yeah, but which one? I count 12 towers. Hey, Victor? Huh? You didn't start smoking cigarettes by any chance? Okay, Victor, këtë që dikush paska pinë që të cigare. Looks like we're not the first ones here. Okay, nas jena atë atë port që jena kon këtu. Jena dikone paska më shkupi dikush. Apet me ikpi dikujna.
Tu shotgun mă mâți tu. Ok. Ok. Dar deci pse acum mă shotgun. Vete pse. Kina vă bă fight pe sofer. No. Și tu e ki mă rămă ofer? Șure toc tu? Oh my god. Që vetëm për qëtë e ku mba shotgani. Se kjo... Se kjo i qanë ata ushtar që jënë me kësi maska. Ti on kësha tezën ta on kësha. Ama zdi shka t'ko. Ik shuk ik njena. Ik qëtu. Kargo për qëtujt. Largou, pichituit. Tá snolha na dista e a to. Muxu. Selão, me lá e te gachue. Tá feita se é que a energia. Jesus Christ. Aí, Edimir. Sam, pouco tu iam. A, poșt. Cuion. Am mai e kie shko, sigur tu. Haide përshkojnë edhe njera aty. O të lup, kjo më s'ka ne isen. Këqyre këto. Pas ka gjithë kjo dishka. Tut me folj. Figured out the towers too. Location sigils the works. Okay. Now. Ta shakina me bo. Now we're screwed. Because there's three of us and there's God knows how many of them. And they have a head start. Yeah, but they don't know which tower to go to yet. That's great, Nathan, because neither do we. Yes, we do. Okay, e kom diçka. Kom diçka mi u tregu, kshyni. A little worn down. Right there, that's a match. Qëtu e na kon. Because I mean, it could be this one too. Parën e kina marë. Njo nëllë, njo poshtë. Sem, ti shko vetë lype na dytë për shkojnë a knena, nashta. Ja futa pa lidhe. Që? Ti tha mere salin edhe shko a nena. Që edhe kjo tha mu shpënda. Okej. Shok na qëtu për e përfundojmë videon se bajgi u zgot. Ju dua shumë më sërën me bo like edhe shimi njemi na nesër ose mas nesër. Mas nesër, se nesër ju. Oke, që për ndonë këta qëtu. Edhe më puqe kini. Hajde Nate. Vazhdojmë. Shok shimi na qëtu tash du të me fillu qaptir e riu në sajdi. Po, që e në drus kena. U, qaptër një mëjt. Ju doa shumë po që kini. Faleminderit që kini shikuar. Video në vazhdim është uploaduar në internetin më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.